Kryefamiliar, babai, 4 fëmijëve, është ekzekutuar me armë zjarri gjatë grabitjes në dyqanin e tij, është ky dyqan këtu. Ndërsa bashkëshortja e tij Merita është plagosur dhe gjendet në gjendje kritike në Spitalin Ushtarak në Tiranë. Të gjitha kjo ka ndodhur në sy të djalit të vogël 6 vjeçar. Jam sot këtu për t'i shprehur ngushëllimet e mia familjes Buci, për të ndarë me ta dhimbjen e madhe që është etyrja, por dhe gjithë banorëve të kësaj lagje, të Kamzës dhe gjithë Shqipërisë. Pasiguria e familjeve shqiptare, pasiguria e biznesit vogël shqiptar, ka marrë për masa tronditëse ku në më pak se 4 javë, jo vetëm grabitjet janë bërë një lajmi përditshëm, por për fatkeq, grabitjet janë shoqëruar me vrasje barbare, si që ishte rasti i mbrëmshëm në Kamës, si që ishte rasti në Fier, para disa javësh. Për fatkeq, kjo është dëshmije dorëzimit total të shtetit dhe dështimit total të rendit publik. Dhe një apel i fort për të lënë paradat, ngjyrat, uniformat, fjalimet boshe dhe proceset fasad, sepse nuk mund të ketë polici në shërbim qytetarëve kur kemi qeveri dhe ministra në shërbim kriminalëve. Partia Demokratike do të jetë në krah. Familjes Buci, familjarëve të tjerë që kanë vuajtur grabitjet e përditshme dhe të përnatshme dhe kanë humbur të dashurit e tyre, përqasja jonë është e do të jetë tolerancë zero ndaj krimit dhe grushti hekurt në zemër të krimit, po kjo duhet nisë me pastrimin e politikës nga krimi, me shkëputjen e lidhjeve kriminale duke nisur nga kryeministri, ministri i brendshëm, e deri te drejtorët e policisë dhe policat më thjesht. Edhe një herë shpreh ngushëllimet e mia edhe në emër të Partisë Demokratike për familjen në këtë dhimbje ekstreme dhe uroj që nëna Merita të rikuperohet sa më shpejt. Pata një komunikim me mjekët që po e ndjekin dhe shpresojmë që pas operimit të dalë nga kjo gjendje dhe të paktën në shëndeti saj të sigurohet dhe të jetë një lajm i mirë në këtë ditë traume dhe tragjedie për familjen Buci, për Kamzën dhe për gjithë shqiptarët e ndershëm. Faleminderit.